Zotioza, direkt, Gjemal Reza. Çfarë keni për thënë për pretendimet e Zotit Zekën? Realisht, nuk është kjera pas që jepen lojme të tila të pavërteta. Nuk është e vërteta absolut që Milaim Zekën ka kontaktuar me Azim Sylin. As direkt, as indirekt. Pra ndaj, deklaratet e tila janë kundërshtim me çdo etikë profesionale. Nuk është mirë më ushqetsu familjet në këtë formë komunikimit. Fundit ajo është deklaru disa herë që i përgjigje drejtësisë. Është e vërtet që nuk jam zëvend si ti, edhe është e vërtet që përgjit drejtësisë në lajnë me njëhë mbati, e një edhe palindën, e ka pasë edhe profesor. E ka profesor së këm posë për bashkëpunëtor, po, matë ngushtën. E kontributënës për vendin, por që absolutisht nuk është e vërtet që Milaimi ka komunikuar me Azim Sylin, dhe absolutisht nuk është e vërtet që Azim Syla i ka thënë Milaimit që kam urdhër që mos larguhem nga Kosova. Po si e dini ju, Zoti Hoxha, që s'ka, a e keni telefonin e Zotit Syla, si e dini që s'ka komunikuar me Zotin Zekën? Shqa, ju e dini që Zotit Syla nuk mbanë as Facebook, as Instagram, as nuk është i praneshëm shumë në rrjetet sociale. Pra ndaj, këtë deklarat e keni të konfirmuar edhe nga familja Syla, dhe unë i qëndrej mrapa deklaratës se po flasë që nuk është e vërtet që Milaim i ka komuniku me Zotin Azim Syla. Absolutisht është e pa vërtet. A mund dalë vetë Zotin Syla ta demantoj këtë? Si? A mund dalë vetë Zotin Syla ta demantoj komunikimin? A din më si pëdyshe te pro, a mund është me ma konfirmu kur jena taku herën e fundit me Azim Sylën? Unë e Azim Syla, mësë ka së mirë pëdyshe, kur jemi taku edhe ku kena pi kafe për e rëtë fundet, unë e Azim Syla të ka të regu. Me siguri, unë vesh një adi me lajmë që... Jënë një, po të ka të zëmë. Nuk i fare komunikim me Azim Syla. Ha? Po të nuk i fare komunikim me ta. Nuk i fare komunikim, dhe sigurisht që taki me jetë i fundit me Azim Syla në tjetë, nuk ish në rejkë në ngushlinë për Zotin dhe në Syla. Une nuk kam qef me të thonë se e dio liri, po une po të kalëzoj që jetu e fulnit pa vërtet te për të modhe. Une kam pi para disa mujve kafe me Azim Sylën në International Prishtina Hotel në Veternek. Edhe kam shumë mik, kum pi edhe me Recep Selimin, edhe ka qenë edhe një personi tretë në tavullin me neve, edhe ka që mujme të thonë. Kështu që mësumer se nuk e kam thonë në kërfar kontesti negativ, pse Azim Sylën e ka thirë gjykota, se su kon këna i farë lojmi denigrus për Azim Sylën. Apo këpëtën, njërë absolute s'ka qenë. Po, që do një ju me bon, kështu adin pordhën bomba atomike, bane, vazhdojnë, se kështu, do me thonë, janë njërë shqiptarë. Vazhdojnë, s'ka problem. Edhe të avokati. Po më vjen mirë që Milaim e pranoj që nuk ka nejtë në këtë javë, gjatë kësa javë me Azim Sylën. Po, nuk jam unë e autorizum ty me të kalëzua, në shkallë në këtë javë, këmë nejtë. Veçun po të kalëzëj... Pa vërtet që gjatë kësa jove, Azim Syla i ka deklaru që ka mundën mësë me kësu Kosovën. Kejtë që ka da është ta mendoj me... E, ane, ane, oke, e për këte po, për mësë dhe... E, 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 e